Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues nga edicioni orës 16, pas pak në lajme do të ndiqni. Pasi u mbyll për disa ditë në godinën e Spankut për leximin e dosjes, gjykata vendosi t'ia vënë në dispozicion falës Ilir Beqet dhe të pandehurve të tjerë për çështjen e sterilizimit. Ish-ministri i Shëndetësisë e cilësoi vendim të drejtë. Policia nuk ka rënë ende në gjurmët e 3-vjeçarit që u mor nga gjyshërit, veç gjyshit është arrestuar dhe vëllai i gjyshes të miturit. Dyshimet janë se fëmia ndodhet në Kosovë, mes dy familjeve ka patur debate për rritjen e fëmijës. Majoranca dhe opozita kanë debatuar në parlament pas sulve të metës dhe kreut të Spank Altin Dumani. Sipas ministres Spiro Pali, akuzat ngrihen për shkak se drejtësia po godet drejtuesit e opozitës. Autoritetet serbe po mbajnë në para burgim zëvendës drejtorin e policisë së Kosovës Dejan Janković, kur ti thot se Beogradi është trimëruar për shkak të mungesës së sanksioneve. SBA kërkoi lirimin e tij të shpejtë. Dy persona janë vënë në pranga në Gjermani si spionë të Rusisë, ata akuzohen se do të organizonin sulme me bomba, ndërsa objektivi kishin infrastrukturën për ndihmë për Ukrainën. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura, pasi u mbyll për disa ditë në godinën e Spankut për leximin e dosjes, gjykata e posaçme vendosi t'ia vërë në dispozicion falas Ilir Beqet dhe të pandehurve të tjerë për çështjen e sterilizimit. Pas daljes nga gjykata, ish-ministri i Shëndetësisë e konsideroi të drejtë këtë vendim. Ilir Beqet nuk do të qëndrojë më dy orë vetë spak për të lexuar fashikujt e dosjes hetimore për sterilizimin. Gjykata vendosi t'ia vërë në dispozicion në mënyrë elektronike pa pagesë. Gjyqtarja Flojera Davidi urdhëroi spak që t'i jap dosjen ish-ministrit për ta lexuar në shtëpi. Jashtë ambienteve të gjykatës, Ilir Beqet e konsideroi të drejtë këtë vendim. Rrëzoi pengesën artificiale të qëllimshme që akuza na ka bërë gjithë këto muaj, urdhëroi akuzën që të na vërë në dispozicion të 602 volumet apo 601 volumet e akuzës në version elektronik pa pagesë. Ilir Beqet ka refuzuar vazhdimisht që të paguajë shumën prej rreth 10 milion lekësh të vjetra për t'u njohur me fashikujt e dosjes. Gjykata holli disa herë poshtë kërkesën e ish-ministrit të Shëndetësisë për ta patur dosjen pa pagesë. Nisur nga ky vendim, ai u detyrua që të ngujohet në spak për të lexuar fashikujt e prokurorisë. Në dy seanca ai qëndroi mbi 6 orë. Marrjen pa pagesë të dosjes prej 602 fashikujsh e përfitojnë edhe të pandehurit e tjerë të dosjes së sterilizimit. Për këtë të pandehur janë marrë 9 persona, dy prej tyre janë lënë në arrest në Burg. Konkretisht ishte zëvendës ministri i Shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj. Dy të tjerë janë lënë në masën arrest në shtëpi, ndërsa 5 personat e tjerë, në mesin e të cileve edhe ish-ministri Beqet, janë në masën detyrim paraqitje. Mbi 9 të pandehurit rëndojnë akuzat e shpërdorimit të detyrës, mashtrimit dhe falsifikimit të dokumenteve. Ndërkohë me 13 maj do të zhvillohet seanca e rallës ku pritet të vendoset dërgimi i dosjes në gjykat. Policia nuk ka rënë ende në gjurmët e 3-vjeçarit që u mor nga gjyshrit, veç gjyshit është arrestuar edhe vëllai i gjyshes së të miturit. Dyshimet janë se fëmia ndodhet në Kosovë. Policia ende nuk ka gjetur 3-vjeçarin i cili kërkohet nga nëna e tij dhe që dyshohet se është marrë nga gjyshja. Policia Durrësit njoftoi arrestimin e gjyshit të miturit, Recep Gjuni, i cili nuk pranoi të bashkëpunonte me autoritetet. Po ashtu është vënë në pranga edhe kunati i tij, Arben Selaj, ndërsa është shpallur në kërkim gjyshja e të miturit, Barie Gjuni dhe vëllai tjetër i saj, Flamur Selaj. Uniformat blu kanë ushtruar kontrole në zonën e Kënetës në Durrës, ku jetojnë gjyshrit e 3-vjeçarit dhe familjarë të tjerë të tyre. Kontrole janë ushtruar gjithashtu edhe në Kukës e Has, ku jetojnë familjarë të Barie Gjunit. Edhe këta të fundit i kanë bërë thirrje Barie Gjunit që të dorëzohet në polici dhe i miturit i kthehet SM-s. Dyshimet e uniformave blu janë se gjyshja bashkë me 3-vjeçarin mund të jenë larguar drejt Kosovës, ndërsa ende vijojnë kërkimet. Nëna e të miturit denoncoi në polici të martën dhe sipas saj kanë qenë Recep e Barie Gjuni, të cilët të shtunën në mëngjes morën 3-vjeçarin e më pas nuk e kthyen në shtëpi. Në makinën e sekuestruar, pas vrasjes së Gent Jambetjes, nuk ishte asnjë pajisje gjurmuese, siç pretenduan dy të arrestuarit. Hetuesit ka zbuluar se mjeti përveç se transportoi vrasësit, ndodhej edhe në vendngjarje.
Policia dhe Prokuroria e Tiranës kanë hedhur poshtë pretendimet e Edison Haxhiu dhe Ilir Beqaraj se automjeti tip Golf i përdorur prej tyre nuk ka lidhje në vrasjen e Gentian Betjes. Dy të ndaluarit i than hetuesve se makina e shfaqur në kamerat e sigurisë ishte një tjetër mjet i ngjashëm dhe jo makina e tyre. Ata i kërkuan policisë ta vërtetojnë nëpërmjet GPS-it, por hetuesit zbuluan se në këtë automjet nuk kishte asnjë pajisje gjurmuese. Grupi hetimor tashmë ka në duar prova që e njëjta makinë jo vetëm që transportoi vrasësit nga fshati Hasan ku dogjin makinën tip Land Rover, por ka qenë edhe në afërsi të vilës e Gentian Betjes. Kjo është faktuar nëpërmjet pamjeve filmike në zonë. Gjatë kohës së qëndrimit të makinës tip Volkswagen Golf afër shtëpisë së viktimës, mësohet se janë hequr targat me qëllim për të shpëtuar kamerave të sigurisë. Sipas burimeve, brenda kësaj makine janë gjetur prova me rëndësi për të cilat pritet përgjigja përfundimtare e laboratorit shkencor të policisë. Grupi hetimor gjithashtu është në pritje edhe të tabulateve telefonike përmes të cilave synohet të bëhet lidhja e atentatorëve me dy të arrestuarit Beqaraj e Haxhiu, të cilët dyshohet se i kanë ndihmuar. Gentian Betja u ekzekutua me mbi 30 plumba pas ditën e 15 marsit brenda serës në oborin e banesës së tij në fshatin Larushk të Fushkrujës. Tre persona zbritën nga automjeti Land Rover Discover dhe zbrazën Kalashnikove drejt viktimës dhe më pas u larguan drejt fshatit Hasan e fshatit Bubzh. Nga dinamika e ngjarjes dhe provat e gjetura në vendin e krimit, policia beson se ekzekutorët janë vrasës me pagesë. Kandidimi i Fredi Belerit për eurodeputet në zgjedhjet e 9 qershorit nga Mitsotakis ka rihapur në mediat greke dosjen e të kaluarës ti, gazeta Tanea, hedh dritë për ngjarjen e 19 marsit të vitit 1995, ku Fredi Beleri së bashku me 6 personat të tjerë u arrestuan pranë kufirit me Shqiprinë të pajisur me armë. Gazeta e njohur greke Tanea shkruan për të kaluarën e errët të kandidatit të kryeministit Mitsotakis për eurodeputet në zgjedhjet e 9 qershorit, Fredi Beleri. Bëhet fjalë për ngjarjen e 19 marsit të vitit 1995, kur Fredi Beleri, bashkë me 6 persona të tjerë, u arrestua pranë kufirit me Shqipërinë. Në bagazhet e dy makinave të tyre, ata mbanin 9 Kalashnikov, 2 pistoleta, radio, uniforma kamuflazhi dhe maska. Tani sjell në vëmendje faktin se kjo ngjarje mori për masa të mëdha në shtypin grek të kohës, ku shkruaj se një grup paramilitarësh do të sulmonin shtetin fqinj. Kjo histori e vjetër ishte harruar, ndoshta për shumicën e opinionit grek, por në mediat e vendit fqinj u rikthye pas ankesës së ish-ministrit të arsimit, Niko Filis, i cili kërkoi publikisht pak ditë më parë kryeministit Kyriakou Mitsotakis që ta përjashtonte kandidaturën e Fredi Belerit nga lista e kandidatëve të tij për eurodeputet të propozuar në emër të partisë Demokracia e Re. Kyriakos Mitsotakis mund ta konsideroj kandidaturën blu të Belerit si një shenjë patriotike dhe të djathtë, e cila do të rezonoj me bazën tradicionale të partisë në pushtet. Megjithatë, pala tjetër beson se prezenca e kryebashkiakut të Imarës në flet votimet e PD-s, për shkak të së shkuarës së tij të errët, do të sjellë më shumë humbje se sa fitime. Fredi Beleri aktualisht ndodhet në burg, i dënuar nga gjykata e posaçme shkallës së parë me 2 vite për korrupsion zgjedhor, pasi në zgjedhjet e 24 maj të një viti më parë tentoi të blinte vota. Pyetja e madhe për qeverinë shqiptare të Edi Ramës tek mediat greke është se si do ta trajtojë në vijim çështjen e Fredi Belerit, nëse ai zgjidhet më 9 qershor si një nga 21 eurodeputetët që do të përfaqësojnë Greqinë në Bruksel në 5 vite të ardhme, por që aktualisht mbahet në paraburgim. Sulmet e opozitës ndaj SPAK janë bërë shkak për debate në parlament. Sulmet e kryetarit të partisë të Lirisë, Ilir Meta, ndaj kreut të SPAK Altin Dumani u bën shkak të një debati mes mazhorancës dhe opozitës së parlament. Ministja e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, Elisa Spiropali, tha se drejtuesit e opozitës e cilësojnë SPAK organizatë kriminale, kur ata goditen nga drejtësia. Njëri në majtë të palatit që bërtet kundër SPAK-ut nga mëngjesin darkë dhe tjetri në majën e delirit të madhështisë ku kafshon SPAK-un, gjuhën e dalë fare nga binarët e mendjes së dy baballarëve tuaj në majtë të Thanës, ju as e përmendni. Deklaratat e ministres morën përgjigje nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi. Asnjëri nga ata që përmendet ti s'ka delir madhështie. Delir madhështie ka vënë baba jot. E djove si doli tha. Më marrin tha lidrat botror, tha, më marrin çdo ditë në telefon, jam shumë i zën, prandaj ndoshta nuk vjen dhe në kuvend, sepse tha më kërkojnë mendim tha për të zgjidhur
hallet e mëlaje që ka bota e që mi kanë lënë mua në kurrizë. Sekretari përgjithshëm Partisë Demokratike akuzoi qeverinë se ka vënë nën kontroll të plotë sistemin e drejtësisë. Keni shkel vendim gjykatën kushtetuese dhe keni shkel drejtësinë në këtë vend dhe drejtësia thoni jemi ne. Ndërsa Lulzim Basha ju drejtua SPAK me një kallëzim për kryetaren e kuvendit Lindita Nikolla. Ai akuzon atë për shpërdorim detyre, pasi pranoi të përfshinte në grupin parlamentar të Partisë Demokratike deputetët e përjashtuar prej tij. Edi Ramës i Leverdis ta bëj pis Partinë Demokratike dhe përdor këta pazargjin për t'i bërë një nder atyre dhe merr nderin tjetër në kthim që është qëndrimi gjoja i parakorduar i Olta Gjaçkës. Është totalisht i rakorduar. Do të thënë ajo që ndodhi me Olta Gjaçkën është totalisht i rakorduar. Ndërkohë në parlament, opozita kërkoi përsëri mocion me debat për drogën, por majoranca përsëriti qëndrimin e saj, duke thënë se ky diskutim është i ezauruar. Ministri i Brendshëm Tauland Balla inspektoi në aeroportin e Rinasit masat e marra në prag të sezonit turistik, ai kërkoi mirësjellje nga ana e policëve, ndërsa paralajmëroi se nuk do të ketë asnjë tolerancë për ata që tradhtojnë betimin dhe besimin e qytetarëve. Në prag të nisjes së sezonit turistik, ministri i Brendshëm Tauland Balla inspektoi pikën kufitare të Rinasit ku u njoh nga afër me masat e marra për proponimin e kalimit të qytetarëve në hyrje apo dhe dalje. Ministri kërkoi nga punonjësit e policisë të jenë të sjellshëm me turistët e huaj që vinë në Shqipëri. Ju jeni pika e parë e kontaktit të vizitorëve të huaj me Shqipërinë. Edhe ju kur keni qenë diku jashtë shtetit, gjë e parë që mbani mend është kontakti me policinë e kontrollit kufitar. Do të shohësh me pritje, në momentin që ai vjen dhe sjell pasaportën, thotë Welcome to Albania. Edhe ai thot, ky është një vend i dashur sepse ne shqiptarët mikun e kemi një lloj me Zotin. Vlerësim pati për punën që po i bëhet sa i përket ndalimit të emigracionit të paligjshëm. Shifrat e dy mujorit janë brenda asaj mesatares viteve të tjera, por gjithsesi ka, le të themi, duhet të jetë pjesë e fokusit me ato intervistimet që bëhen. Një paralajmërim e pati për ata që tradhtojnë betimin e punonjësit të policisë. Tu mund vinë dhe qytetarët huaj të cilët synojnë që të kalojnë në mënyrë palishme në Shqipëri dhe përmes Shqipërisë shkojnë në vende tjera, ne nuk do ta lejojmë gjë të tillë. Dhe natyrshëm po ashtu, edhe në sa i përket në largim, ne duhet të mos tolerojmë askënd që mund të largohet nga Shqipëria për qëllime të kërkimit azilit. Balla tha se po diskutohet shtimi i personelit të policisë kufitare për të shkurtuar oraret e shërbimit. Autoriteti rrugor shqiptar njofton se për përfundimin e të gjitha punimeve të asfaltit në rrugën e Arbrit do të ketë bllokim të përkohshëm të segmentit nga tuneli 2 në fshatin Shkallë deri tek rreth rrotullimi i Klosit. Mbyllja e rrugës është planifikuar në datat 20, 22 dhe 23 prill prej orës 8 të mëngjesit deri në orën 18. Autoriteti rrugor shqiptar informon se rrugët alternative me drejtim Tiranë-Peshkopi dhe Anasjelltas janë rruga e vjetër kombëtare Tiranë-Peshkopi si dhe rruga e fshatit Guribard, duke u futur përmes urës së shkallës që të çon tek rreth rrotullimi i Klosit dhe Anasjelltas. Tirana është bashkia e parë që hap zonën e lirë ekonomike Teda që pritet të krijojë deri në 7000 vende pune. Gjatë nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëpunimit kryebashkiaku Erjon Veliaj dhe ministri Blendi Gonxha theksuan se kjo zonë ekonomike do të jetë një model ndryshe në vend dhe rajon. Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Ekonomisë, Kulturës e Inovacionit nënshkruan bashkëpunimin për zonën e teknologjisë dhe zhvillimit ekonomik Teda që ndodhet në Kashar. Kryebashkiaku Erjon Veliaj nënvizoi se Tirana është bashkia e parë që krijon një zonë të lirë ekonomike që do të hap rreth 7000 vende pune. Po bëjmë një projekt që do i ngelet këtij qyteti dhe ndoshta do frymëzoj bashki të tjera që të bëjnë një zonë të lirë ekonomike. Madje, duke qenë se ne jemi pionerë dhe po e çajmë për herë të parë këtë rrugë, duke qenë se po e shkelim në të parët, do vëmë edhe sinjalistik, që kush do ta shkeli pas nesh, të di eksaktësisht edhe mos të ketë kalvarin ton, qofse ne kemi këtë ambici për 7000 vende pune, të mirë paguara, jo fasoneri. Dhe me gjithë respektin për fasonerit, më kanë shkuar shumë, ky nuk është një vend për të transferuar nga një
pjesë e qytetit me ardhë ke lagjere. Ajo është një vend komplet që fillon nga zero me teknologji të reja. Ndërsa ministri Blendi Gonxha nënvizoi se kjo zonë përfaqëson një nismë strategjike që duhet të shërbejë si një katalizator inovacioni, investimesh dhe zhvillimit të qëndrueshëm. Nëpërmjet ofrimit të infrastrukturës moderne ku ndihmon dhe Bashkia e Tiranës, ku natyrisht do ndihmojnë dhe aktorë të tjerë të lidhur me infrastrukturën, dhe proceset thjeshta rregullatore të lehtësuara dhe një mjedisi të favorshëm biznesit, do të arrijet që të kemi një pol të prodhimit dhe të zhvillimit që do të jetë një model në rajon dhe në gjithë vendin. Teta Tirana është një tjetër zhvillim me rëndësi strategjike për të gjitha bizneset e huaja që duan të investojnë në Tiranë, kryesisht në fushën e teknologjisë së informacionit, prodhimin e automjeteve dhe turizmit. Moti i keq me erë të fortë shkaktoi ndotje në bregdetin e Durrësit. Për të pastruar mbeturinat, Bashkia ndërmori një aksion. Ky ishte situata mëngjesin e kësaj tente në Durrës. Stuhia e erës ndoti vijën bregdetare. Brezi i rërës u mbush me lloje të ndryshme mbeturinash, por më njëherë ndërhyn autoritetet lokale. Mjetet e bashkisë punuan për pastrimin e plazhit dhe për largimin e mbetjeve. Kjo situatë si pasojë e motit të keq u krijua në një kohë kur në qytetin bregdetar janë të shumtë qytetarët vendasë të huaj që zgjedhin për të pushuar gjatë ditëve të ngrohta. Në këtë periudhë bashkia e qytetit po punon për pastrimin e plazhit për ta bërë gati për sezonin veror. Sipas autoriteteve lokale po punohet për largimin e leshterikut, ndërsa më pas do të bëhet edhe plugimi e dezinfektimit i rërës. Autoritetet serbe po mbajnë në paraburgim zëvendës drejtorin e policisë së Kosovës, Dejan Janković, kur i thotë se Beograd është trimëruar për shkak të mungesës së sanksioneve, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë lirimin e tij të shpejtë. Vazhdon të mbahet në paraburgim në Serbi zëvendës drejtori policisë së Kosovës Dejan Janković, ndërsa katër policë të tjerë janë liruar. Ministri i Brendshëm Xhelal Sfeçla ka deklaruar se Janković është dërguar për 48 orë në paraburgim në Serbi për veprën penale prishje rendit kushtetues. Ne apelojmë të gjithë faktorët ndërkombëtar që të rrisin presionin në mënyrë që zëvendës drejtori të lirohet sa më parë. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë Jeffrey Hovenier ka zhvilluar takim me presidentin Vjosa Osmani. Our concerns as well about the continued detention of Jemi të shqetësuar për ndalimin e Janković. Ne pajtohemi me Bashkimin Evropian. Edhe SBA-t presin që të gjitha zotimet e arritura përmes dialogut të zbatohen plotësisht nga Serbia dhe Kosova. E kryeministri Albin Kurti vlerëson se mungesa e sanksioneve e ka trimëruar agresivitetin e Serbisë. Sot arrestimet në masë që i bën Serbia të qytetarëve të vendit tonë, qofshin ata qytetarë të zakonshëm që përdorin Serbinë si vend tranzit për të kthyer në Kosovë nga vend të Bashkimit Evropian apo për të shkuar atje, qofshin ata zyrtarë shtetëror si puna e zëvendësdrejtorit të policisë, këto nuk do të vinin në shprehje sikur Serbia të ndodhej në sanksione. Mungesa e sanksioneve ndaj Serbisë e ka trimëruar atë. 10 policë të Kosovës janë ndaluar dje nga shteti i Serbisë në disa pika kufitare. 5 prej tyre janë liruar me njëherë, ndërsa 4 të tjerë të enjten. Njëri nga ta vazhdon të mbahet në paraburgim. E udhëhequr nga kryeministri Andrej Plenković, partia në pushtet në Kroaci fitoi zgjedhjet parlamentare, por pa mundur të siguroj votat e duhura për të krijuar qeverinë. Partia në pushtet e Kroacisë Bashkimi Demokratik Kroat fitoi zgjedhjet parlamentare të sëmërkurës, por nuk siguroi shumicën e mjaftueshme për të formuar qeverinë. Në ditën në vijim priten bisedime të vështira me partitë e tjera për formimin e qeverisë. Sipas rezultateve paraprake, nga 94.4% të qendrave të votimit të numëruara, partia e kryeministit Andrej Plenković fitoi 60 vende në parlamentin me 151 vende. Partia opozitës u dhe hoq nga Zoran Milanović, e cila doli e dyta me 41 vende.
Milanović, i cili si president cakton datën e zgjedhjeve në mënyrë të pazakont, njoftoi muajin e kaluar se do të kandidonte në zgjedhje, duke qenë ende në detyrë. Këto zgjedhje parlamentare u konsideruan si një test për popularitetin e kryeministit Andrej Plenković dhe partinë e tij, e cila ka dominuar politikën kroate që nga pavarësia e Kroacisë. Rezultatet mund të ndikojnë edhe në politika më të mëdha, duke përfshirë mënyrën se si qeveria kroate e sheh konfliktin në Ukrainë dhe marrëdhëniet me Bashkimin Evropian. Partia në pushtet bëri fushat duke ju kujtuar votuesve rritjen ekonomike të kohëve të fundit, të nxitur nga antarësimi i vendit në zonën Schengen, si dhe në Eurozonë. Socialdemokratët theksuan luftën kundër korrupsionit pasi partia e kryeministit Plenković është dëmtuar nga një mori skandalesh korrupsioni dhe hetimesh kundër zyrtarëve të lartë të partisë përgjatë viteve të fundit. Policia gjermane ka arrestuar dy persona që dyshohet se punonin si spion për Rusinë, ata kishin planifikuar sulme me bombë në infrastrukturë me qëllim parandalimin e ndihmave për Kievin. Dy gjerman me origjinë ruse janë arrestuar nga policia në ndyshimin se ishin spionë që punonin për Kremlinin. Sipas mediave gjermane, dy të arrestuarit dyshohet se kishin planifikuar sulme me bomba në infrastrukturën e përdorur të objektet ushtarake dhe industriale në Gjermani. Veprimet kishin për qëllim të parandalonin mbështetjen ushtarake të ofruar nga Gjermania për Ukrainën. Thuhet se ata kanë mbledhur informacion duke fotografuar dhe realizuar video mbi objektivat e mundshëm, duke përfshirë objektet ushtarake të përdorura nga ushtria amerikane. Sipas Der Spiegel, objektet përfshinin një bazë ushtarake në Bavari. Ushtarët ukrainas trajnohen se si të përdorin tanket amerikane Abrams. Informacionet e mbledhura ata ja kanë kaluar më pas shërbimit sekret rus. Ministri i Brendshëm gjerman përshëndeti suksesin e hetuesve në luftën kundër rrjetit të sabotimit dhe spionazhit të presidentit Vladimir Putin. Vlen të theksohet se Gjermania është donatori i dytë më i madh i ndihmës ushtarake për Ukrainën pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Katër muaj pas ndarjes nga jeta, Amirush Kabash është vlerësuar me titullin qytetar nderi i Durrësit. Vlerësimi u dorëzua vajzës së të nderit, ndërsa gjatë ceremonisë u shfaqi dhe intervista e tij e fundit. Qytetar nderi i Durrësit pas vdekjes. Ky ishte vlerësimi për mjeshtrin e skenës Mirush Kabashi në ditën e tij të lindjes. Ceremonia e dhënjes së titullit për aktorin u zhvillua në teatrin Aleksandër Mojsiu. Të pranishëm në aktivitet ishin edhe familjarët e artistit. E bia Mendi Kabashi mes emocionesh veçoi lidhjen e tij me Durrësin. Vlerësimi më i madh për të ishte publiku durrësak. E kujtoi ashtu të qeshur, ashtu karizmatik, ashtu të gjithë dashuri, domethënë ai përçonte dashurinë në çdo pore. E kujtoi me shumë mall. Këndon koncertin recital poetik me titull Regjisorja Adriada Dervishi, duke folur për vlerat e Mirush Kabashit, e cilësoi si një takim të veçantë edhe për intervistën e fundit të aktorit që u dha gjatë aktivitetit, duke përcjell emocione tek publiku. Sigurisht nuk ka qenë të urgjente. Me një fjalë, nuk po urgjente të shikojnë. Na ka lënë një intervistë që për mua është një testament i mrekullueshëm i tij artistik, me të gjithë rrëfimin e një jete në skenë, por jo vetëm, me copsa ku falënderon të gjithë kolegët e ti dhe ajo bashkutarën më të rëndësishëm, publikun e Durrësit dhe ata që i kanë ndjekur në çdo skenë që i ka shkuar. Gjërat të jepën në kohë, t'i gëzojnë ata që i meritojnë. Kënaqësinë e këtij titulli ta merrte Mirushi, jo të ngele si një relikë atje në shtëpi. Mirush Kabashi u nda nga jeta më 50 orë të vitit 2023 në moshën 75 vjeçare, duke lënë pas një karrierë të gjatë me një kontribut të çmuar, ku numërohen rreth 100 role në teatr dhe filma, i vlerësuar me shumë tituj brenda dhe jashtë vendit, midis të cilëve nderi kombit, artisti merituar dhe mjeshtër i madh i punës. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion Lajmesh. Faleminderit që na ndoqët.